3 Në fakt minutes na kanë mbetur vetëm 3 minuta akoh, kështu që më jepni ju lutem mundësinë për t'ju njoftuar edhe për rezultatet e sondazheve që ne kemi bërë. Ka qenë një pyetje që kemi bërë, a mendoni se nëse mendoni që fuqia e butë e Bashkimit Evropian ka qenë e suksesshme në lidhje me europianizimin e Ballkanit Perëndimor dhe unë befasova, por në fakt një majorancë e madhe ka qenë që ka qenë efektive, por 33% ka thënë që nuk ka qenë e tillë, kështu që në fakt do shtë ajo ideja jonë që Bashkimi Evropian për humbet fuqinë e saj të butë, do shtë na tregon ne që jemi pesimist. Ndërsa pyetja tjetër ka qenë që cilat nga këto vende që kërkojnë antarësimin në BE mendoni që do duhet antarësohet më shpejt. Kemi të parën Shqipërinë me 54%, Maqedoninë e Veriut e dyta me 23% dhe Serbia është e fundit 0%. Atëherë 1